こっちですか。En mes edhe edhe ta lëmë si çon se bën del gjithçi. Ko go ele çonta. Hajde. Çon e hinan kam i them. Hajde bos. Shumë mirë. Bahim. Përshëndetje për gjithë, edhe një herë se shumisa për ju shëshin edhe atje lartë në Banjërc, ku ishim të pulla me Tarasanin, përshëndetje për gjithë edhe për ju që jeni këtu tasha ishtas. Jemi artë një kullë e mëqme, një kënë 300 vjeqare. Bëgjyshi, apo 4 gjyshi kantarit, rapsodit, Islav Qeva, e kanë tërtu këtë kullë. Të monë familje ty një jena. Nërso, dikur të ashtë 300 vjetë, i ka kulla. Nuk jemi mundësi më rene me mojtë për dy arsyna. Një që është në renovim, kulla, dhe dy nuk ka dhomë që kështë me rasot gjithë neve që jemi këtëm këtë kulla. Jena mundu me kryu kushte, sa ma të mira, ma të djetë që të kalion, edhe manifestimin si duhet, po normalisht edhe mos dëmtum nga lopa e madhe që po mbret njërë. Këtu kemi prezent nga gjitha visës shqiptare. Kemi agroni sa që din në kryemi një delegacionin nga Tirana, mirë se këni ardhën. Këtu kemi Shëfki Kadri Selamin që ka ardhën nga Tetova, dhe organizën ditën e krisit pëllajsh në të to dhe në maqëtëri shtë kërë. Këtu kem njerës shumë që kanë ardhën nga diaspora, cilit i përshëndesim që jenë prezent, për dy kush për ty në komendu dhe poezi, s'pi përmenëm ta shpe kur stem që në kutja o kumë fjanën, i shumë se kush janë ata e të gjënë. Kam një përshëndetje të veçan që vjen nga Italia, e dërgon kryetari i komunës së Manisheves, i cili, zoti Kastrati, i cili gjindet atje zyrtarisht, por që mu ka falendëru që kemi zgjedhën e si këshillë organizativ këtë vend, këtu komunën e Manisheves, ju ka përshëndetën juve, dhe normalisht që e kemi edhe përfaqësuesin e komunës këtu që do t'ju përshëndet. Kështu që kisha me eftu, si mas rrenit, zëtin e shpis, se kërë më ngën tete i zëtë shpis, qaj që jetë mas ti, ajo i zëtë shpis. E eftoj zëtin Fatmir Ademaj, drejtor i administratës të komunën e Manisheves të mërë fjallet. Kështu që
Faleminderit, Dr. Ismet. Përshëndetje për gjithë. Fillimisht ju falenderoj pikërisht që fshatin Llapçip më zgjedhur që ta kemi këtë aktivitet përbashkë. Pikërisht në këtë kull, kjo kull dëshmon vlerën kulturore të shqiptarëve edhe të komunës Malishevës. Plisi është identiteti ynë, është krenaria jonë dhe është pa tjetër ajo që neve na identifikon si kohë. Andaj, ne duhet të ruim dhe të kultivojmë plisin gjenerat pas gjenerate dhe të borë të mrejtës pas mrejtës. Qithashtu, kemë obligim të kërkojmë nga dy qeverit e vendëve shqiptare që të punojnë para ishtur, që plisit jetë pjesë e trashëgimisë kulturore e mbrojtur nga UNESCO. Nga pelaskët e lashtu, Iliret e Dardanit, por edhe të gjithë shqiptarët e sot, në mbojnë me krenari i plisin. Mbushet zemra me malë kur sot stadiumet e botës i shohën me plesh shqiptar e me plis të varë. Andaj i festof shi gjithë me plis, urime dita a plisit, festof shumë të dojtë. Parim njerit. Ashtë jetë tësi mas përveshjes edhe kryetari i pali vetëm që kësë më një shemë këti me të shkërësio, nuk e pashë që o, po me që dhe të me bërë një monolog shumë dhe vogën, për të përshëndit ju dhe ndërën dhe shkërët. Shumë dhe vogën. Pasha të o kështë jetë. Gjithë ata që kanë rao për lirinë e Kosovës, ju në matë gjallë së një gjallë, dhe të tjetojnë, deri sa të kështë shqiptarë bi të tokë. E, Nazmi Hajdari! Po, a që du t'ko ma që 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 që? Hajde, mëne! Hajde, mëne! Hajde, mëne, në që t'je bon shtatu! Hajde, ki mandati! Përshëndetje për gjithë jutë praneshën, pa dalim. O të deshte vetëm sharoj, që edhe e një gjurin një mëllit, që një mëllet vitë më pa, gjithë një kemi bajtor në përkullën memoriale dhe historike, në të cilët
përkujtuat gjithmonë një figurë edhe një gjallë. Së përse kësaj radhe, që i dëgjuam edhe rapsat, në tjë dhe kontese, një për një katu për qatë. Mirë po, të këmi parasyshe, pika është ajo që e botë. Kësaj radhe, lejoni kështu përshëndes një miktimin, shumë tashën, për vitë e 90 e gdej, Molla Gjevat Kryziu. Kësaj radhe ka të kukë ishë në botë. Morë vesh, edhe dhe ta që edhe Zotë e bekon ishë në botë. Kumtesa ime bëndit në figura dhe kulti i rapsodit në tradit në Shqiptarë. Në të gjithë një fragment. Përshka këse një dy libra tjene përfshi kumtesa tjera, dhe në 10 godime të ditës ptisi që dhe në përgjë dërbit, dhe një dy libra unë që i kom gjerë me titullin Shenjat e Nisë, edhe bëjën, dhe tash e tullë që dhe i këtë arrejnë me këtë kumtesa tjera. Ndërshekuj e mileniume, që nga kote ljashta ilirike, e dhe me sot poplë yun krahas kultit e luftetarit dhe heroj, ka ngritur edhe kultin e rapsodit. Ka ndodhë kështu, sepse rapsodit ishin figura kyqen e ruajtjen dhe transmitimin e traditës bujore dhe muzikorët poplit të. Dikur rapsodit ishte artist, që recitante dhe këndante këndet epike, që që ndëgjuam pak më parë, i shoqëruar nga instrumente tradicionale, që fyllë lahuta e pastaj edhe qiftelia. Rapsodi është jo vetëm një këndtar, por edhe një ruajtës një historisë dhe kulturës shqiptare. Ata i kanë transmituar këto tradita brez pas brezit, janë kujdestar të një pasurije të madhe, folklore dhe legjendave shqiptare. Rapsodi janë figurët lirore dhe të respektore në shoqërinë shqiptare, që dikur dhe ende dhe sot. Ata janë tëftuar, prezentojnë dhe këndojnë në gjarët rëndësishme historike, kulturore, kombëtare dhe se jo dhe familjare. Respektin të tyre poron nga një uri e tyre të thella për historinë dhe kulturën kombëtare, si dhe nga aftësitë e tyre artistike. Për mes këngët e tyre, rapsodit kanë ndihmuar në krijimin dhe ruajtjen e kujtesës kolektive të popullit tonë. Këngët e tyre përfshin historitë luftrave, trimërive, sakrificës, duke ndihmuar në formësimin e identitetit kombëtar. Rapsodit janë edhe krijues të vetë këngëve që interpretojnë. Ata mund të improvizojnë dhe të përshtatin tekste këngëve për paraqitëre e shprehur ngjarjet dhe ndjenjet aktuale të kohës së tyre. Natyrisht të kohës tonë. Në historinë e muzikës shqiptare, ka pasur rapsodë të shquar që janë bërë figura emblematike. Dhe kur përmeni figura emblematike, le të kujtoj Vllapushën. Vllapushi dhe mas komune Malisheves, që ka rapsodë jo vetëm të temit kohës sonë, po rapsodë historikë dhe legendarë. E kemi të të birin e Sanje dhe Feris Krasnisi në respekt. Dë rapsat legendar, për që legendar, kështu se Ismeti që i ka një dy libra për ta kështu i qua. E kemi po ashtu Sef Leqane dhe të bitet i, që janë po ashtu rapsat emblematik dhe me shenjë, të tërë rapsodive shqiptarë dhe shumë grupët e tjera. Një vend nga kjo tre, por nga gjitha treve tjera, dhe ma dje janë një tre vëllime që i kanë gjithë një autor shqiptar, Shaban Paksi, ku përmendën të biografit e shumë rapsodve. Në historinë e muzikës shqiptarë, pra ka pasë rapsod që janë bërë figurën klimatikë dhe kanë dhe në gjurë të thella në kulturën kombëtare, të cilët janë përkujtuar dhe respektuar për kontributët e tyre të jashtëzakonshme në ruajtjen e trashëgimisë kulturore. Ky kult, një rapsodi, ndërshqiptar është shprehje vlerësimit dhe respektit të madh për ta që kanë ruajtur dhe transmetuar historinë, kulturën dhe traditët e popullit shqiptar përmes artit të këngës epike dhe i kanë shërbyer si ura, lidhse, mes të kaluarës dhe të tashmës. Rapsodi është artisti që përfaqëson shumë më tepër se sa një këngëtar. Është një ruajtës e historisë dhe kulturës shqiptare që ka luajtur
rrëtmal pra ndër shekuj. Rapsodit kanë qenë batës të një pasurje të madhët folklorit dhe legjende o shqiptare. Për mes këndve bike, ata kanë ruajtur dhe transmetori historik lashta, tregime për heroj dhe ngjarje të rëndësishme historike, kanë formuar identitetin kombëtar shqiptar. Për shembull, për mes këndve për Skënderbeun, dikur shqiptarët kanë bajt gjallë kujtesën për herojnë kombëtar dhe betejët e tij kundër Osmanëve, ashtu si kundër më vonë, këndonë edhe gjithë herën tjerë dhe bajt gjallë kujtesa për ta. Rapsodit kanë qenë për herë kujdestarë të kujtesës kolektive të popullit tonë. Janë krijues të këndëve që interpretojnë dhe kanë aftësi për improvizim që i ka lejuar kanë këtë pikët e mbetën të gjallë të rëndësishme brez pas brezit. Rapsodit kanë luajtur një rol të rëndësishëm në ruajtjen edhe për cilën traditës edhe kosët. I shohim shpesh në për festivali, i shohim në për dasma, i shohim në për lejët ndryshme. Shoqëri i lirë, rapsodit kanë luajtur një rol të ngjashëm me ata të rapsodve të periudhës së mëvojshme. Kur do të habitet a thua kemi e këso fakte, që do të përpiqem përsëtoj pak fakte. Etnomuzikologu i njështua, Ramadan Sokoli, ata e ditë kush është kibur, të vepër të ti, valët dhe muzikat parëve tanë, apo të vepër folklori muzikor shqiptarë disa vëllime, figura Skënderbeut muzik, gjërmime antologjike pashton disa vëllime, vekjat muzikorët popullë shqiptarë, 16 shekuj një vepër tjetër, e tjerë, ku merët me format e muzikës në folklorin shqiptar, paraqitin një tezë bindës e shfaqja muzikës polifonike në jug dhe asaj homofonike në veri të Shqipëris, shpesh ndryshimet që në muzikën popullore të ideve kanë eksistuar qështë periudët para historike. Ndërkash kur fletë për Shëndike Dardanit, për hymnin ti botëror, kishtar, të dom, është i gjallë për hymnë dhe sot, këto dhe këndohet, dhe për tepuj. Vënë duke se aty gjendën, kjo është rëndësishme, gjendën në nështresa e elementeve të traditës vetë asë i lirë. Si pas i lirologëve, Zef Mirdita dhe Aleksandr Stipqevic, Stipqevic është arë bresh për atë, këndimi këndve e pike me fyrë, ka që karakteristikë për Balkanit e sotëm, i ka rënd të veta të thejnë në këndimin në rapsot video. Dhe bëmat i rriket parve të kare. Në shumë pjesë të Balkanit, me ljosi i rapsotve i lirë, për cilët dhe jeton vazhdimësi në pandër prej dhe me sot, ashtu si edhe instrumentet për cilat muzikantit i lirë interpretonin melodit e tërë. Kështu thonë ta historian, dhe kështu e vërtetojnë. Që do mos, është edhe një poshtnjak, të një etnomuzikolog, kratë, Ritman Qietko, a i thotë kështu, për trashëgimi muzikore lire, dhe në duke se polifonia dhe forma që shfaqa, të homofonike që përmen më parë, e pika, nuk gjendën në kombët tjera slave, Balkanit, po asë matutje, dhe kur ata kanë arritë në përfundimin, se gjitha forma që gjetën slavë këtu, ato i morën nga i lirë dhe nga arbrorë. Ma gjithë dhe dikur qabe, teksën të se shumë rritë e fjallë që nuk gjendën të popujt tjerë slavë, por gjendën të slavë të ardo jugur, ato gjendën kjo shumë rëndësishë. Slavë që kanë arë këtu. Ata kanë morë ato tradita që i kanë pas atje, në Rusi ose në Karpate. Mirë po këtu nuk kanë arë ata me epikët dhe me lahutën ose me instrumente tjera sepse i kanë gjithë kështu të shmojnë djetarë tonë. Ma djetë një kur që a bejë thotë që ato i gjithën gjithë mund të nuk, kur i përshkurën doke të Dardanëve, Straboni është një historian antik i lashtë, thotë që ata donë se duke t'i kanë plëtsisht të egrë zakon të tyre, kanë kultivuar muziken dhe kanë përdorën instrumente me frymë dhe me haqë. Dashërinë dhe muzikës të këllirë të dëshmojnë edhe autorët e tjerë antikë. Për shambull përmendet një instrument që nga që ka qenë indjohën në tërë teritorin një lirë. Pa me këti instrumenti me shumë gypa paracitet
në citullet e bronzit në shumë vende në për Balkan, prandaj mund të mendohë se ishte përdorër qysh në atë kohë. Momentet nga periudhe romake, kjo vegël muzikora është atributi e regull i unis vendase të pyjeve që është quajtër Silvana, ose Silvani, ose të pandeon e tjetër i lirë, Vidasus, për ndi i lire e pyjeve dhe morimën. Kjo instrument është shumë i njohur edhe më shumë civilizime tjera të Balkanit, ose qysh për i kohë se Homerit si instrument tipik i parive. Mund të supozo se kanë njohur edhe i lirët para se të vinë në kontakt me kulturën e Helenë dhe Romanë. Ne sot traditën e ajetëve të ndikur shumë. Ajetët kanë qenë me këtë titullë edhe Ismeti ka libër për rapsodër, kanë qenë poet dhe kantarës të këtuës. Në shëqërit e lashta dhe i takojmë sot në mënyrën ma tipike shqiptarë dhe gjurë vendet tjerë. Kur endën për një dasme në një festival në një mdenjë, kjo është karakteristik vetëm për rapsodër shqiptarë. Dhe këtë radit përshkruat e lashtë e i lirë dhe ajetët e antik të lashtë të të pupit të asaj periullën lashtë. Ne sot traditën e ajetëve të dikushëm, pra e kemi tipike të rapsodër tonë. Sekundër në kohët i lirike dhe sot, ata luajnë ende një rol të ndëshishëm në ruajtën dhe transmitim në historisë, traditave dhe legendave për mes tekstit poetik dhe këngës. Ajetët dikur në banin pozitat e ndërruara në oborët bretërorë. Dhe ishën të njohër për asit e tërën e kreimin e vazhëve poetike dhe në recitimin e tërën e mënyrë dramatike. Sa do që studius të ndryshëm, bje fjalla, pohëllë se këngët legjetarë për mujnë e Halili, janë përfaqësuset e tërëmin shqiptarë Muhammedan ndër shekuj, ose këndër shkijeve që shparejët këpush, Qabej dhe Nesko Liqi pohëllë se analogjine që ata që këto këngë kanë analogjin e lashti lirët e ati qifti vlezërish, Trima. Legenda për vlezë Trima kanë ikështuar pra dhe të i lirët dhe të arbërorët, me motivet e lashtë a shtresat mitologjike popullore, si qanë orët, zonat, qenjet, mitike, në kulturë shqiptare tjerë, pra në mitologji bërgore shqiptare, po morë parasysh sa qëhët Konstantinia, po Verantina, po Moja Alili e tjerë. Këtë qëftë vlezërish, e kanë vetëm popet e lashtë autoktonë. Se këndemi në të gjitha, ose e asëm pra, si tam të emnat motivi Konstantin të pojë Odisejës, që është në gjashëm me Odisejën, që me më vëllë dhe në variantët që ajo e Agojmeri. Agojmeri është tipik aj Odisejëvi mëqë më antik, ose Konstantin dhe Durantina mëqë me arprore dhe i lirë. Se këndemi në gjitha, kohët, rapsodet janë figurat dërora dhe të respektuarat që është shqiptare. Ata quen kantarë, duko si quen rapsod që kam, po, sot në gjithë moni kemi quen kantarë, si interpretu të jarëzakon së për këtërë këngëve, por gjithashtu janë edhe ruajtës të kujtesës kolektive të popë shqiptare. Njën nga sytë kërësorë pësërë të rapsodet janë figurat respektuarat, është përshkak të një orive të tyre pra dhe për historikë që përstritëm dhe më po. Rapsodit ka një kuptim të thellë të njërë historike të heronjë dhe legjendeve që përpën pjesën në fondështë. Ata janë borim të një trashegimie të pasur të folklorit shqiptarë. Nga ona tjetër, duke mbetër besnik edhe pames jashtë. Mos arrojmë, duke mbetur besnik edhe pames jashtë, veshje shqiptare. Ata përfaqësojnë edhe këtë traditë. Dëgjoj pak, dëgjoj, ma? Ma pak. Ti të gërsojnë me shtë të qëtë pak, ha? Nga në tjetër, pra duke mbetur besnik edhe pames jashtë, veshje shqiptare, ata përfaqësojnë edhe këtë traditë i ju thjeshtë me pame, sa me thejnë në etnik të tyre. Edhe kënga, edhe traditët edhe veshtë edhe zakonet ishit a i ledhe i forë që nuk e ka lejuar këtë popull të asimilohet në kope pushtuese, sa do që ata i përcëllën me onte armës e besimin, zakonet e veta, shprejt e veta, mënyrët e veta cilët me ndime. Rapsodit jopën edhe shemë dhe matë shoqërimit dhe të afrimit në komtarë, pajtimit dhe verët e tjere të njëke si që janë deri, mikpikja, misia, toleransa e tjere. Janë pra dhe në kusë kopit,
po kujtoj një varë që qa është një rapshat që bashkë një këngë populore, në udën e ljarën e shtu herën e fundit, kushtë ljarën e toshtë. E kishim Ali Krasniqin, më shatën të përdërti. Dhe e ndërtjere këndoj të vargje, ka dalë dalë, po vjenë të shnija. Po i kanë halët qiftiria, kanë njështë gjishtat e s'pomponojnë, edhe zani mirë s'pom shkonë. Oh, trupi jem kursol para atë të i këndu në qytetë e më shatë. Po më kujtuan fjallë të plakot, kur më thëjnë në rëzë gjakot, kur jam konë në ditë e mija male, kishit me pa të shpija. Të fjallë që e thashtë mas mija. Të fjallë që i thashtë mas mija, mas pari, kanë me i rëndër men i shdo kantari. Ju binë men të fjallë të mija që kështo vjenë. E ljumë e plishtia. A i thot e shkrejt, po e ljumë. Nuk janë edhe të pak të libre, që i përmenë më dhëmë, por që i kushtonë në rapsët. Por fatë, mas për luftës kemi shumë së libre, por të arrujt kujtesën për ta, sepse e mëritojnë. Nuk është e rrasë, sepse rapsët këndonë për rapsëtën. Për të registro ata në kujtesë, e që përjetohet që këndë bi këndët. Më përgjë një fragment që i kushtohet pashtu një rapsodit të ujtë, no? Në odën e vjetër një këndë të reje njësa. Qush me knu kjo zemër për balë? Ashtë isa. Ma shumë digje zemër se sjarëmi në gjakë, se më ka betë sharkia pa dosti në konakë. Isa ishte jujë, për jujë. Rapsot janë mjeshtet e interpretimit muzikor, janë figurat respektuara, këntare, një doktor shkenci, folkloristike, së Rostem Berisha, thotë që këntare dhe këngë ati dëshmojnë se shumë gjakë shqiptarëve derdhër për Kosovë. Respekti dhe ndërimi për ta është një dëshmi e rëndësi së modhë që ata kanë ruajtë e kujtesën dhe historisë sotë. Për mes një orimit të tyre të thajla për historinë të kulturën, afsit të tyre dhe pjesmarën të tyre, rapsat kanë lujt edhe vazhdojnë lujt një rëllë pazajnë sushëm kulturorë të kopi. Falemderit për... Falemderit për e përzore. Në një stajt të gjumë, të veshë pas fjallë të fundit, më nësperoj që do të në të gjojmë një kongë kësaj radhe, ju këtë drejt për drejti, për nga inqizimi, por që të tyra pësatët nuk janë sëtë të gjallë në mongojnë, nuk janë mesin tërë. Jemi të kula, normalisht thamë dhe më pare të kula i Slapçeves. Ali Krasniqi e ka kënu një këngë, e kom fjallën familjes, të kula e familjes, në familjes Hasanaj, po që ka qenë në kula e Isës, që ka qenë një familje, a u shtu, a jim ka bimë, a u shtu. E të ndëgjojmë që atë këngë. Prasë që është ma parë, jemi në familje i Hasani, u edhe Isaj të të nësaj familje. Nërso këtu, jemi në kullën e Bajram Hasana, kjo kullë e Bajram Hasana. Kemi tjarë të po, atë që thëmë, të që nërim në vend për gjitha ta që të kanë prënu dhe jemi musafir të në këtu. Mulla Gjevat, dhe me marë fjallin, kem nevoj me ndëgju për njerëzët mirë të meqëm, njerëzë që flasin Shqip, jenë Shqiptar, lutën Shqip, edhe në mëllit nga për tjerën Shqip nga të një. Lajë, faliminderit për fjallin, unë jëmë i vogën më folën e këtë sërfit i misjarë shumë që dhu. Jo falenërit madhin zotë që zotë nga ka mësu me qenë kësoj të figura në lisa që të paracet identitetin tonë këntarë shqiptarë. E të sërfit e tila kanë racim në veçanë edhe ju parëgjëzëj për punën tuj që nuk pejleni vlerat, traditat me vde. Pra, po dhe një kosh
që për një gjallë ku pilatësën në nërë, ne kemë obligim moral e shpirt nërë në gjitha komtarë, që vlerat të në komtare, gjitha të që në paparësisht, edhe plisi, edhe tirqin, edhe kula, edhe tradita tjera, mos të lëm me vdek se kanë në kanë majtë gjallë, ja përmi pa hajni. Kërë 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 fillu misionin që 4-5 që ndarë në tyrë, jë mësu 90% me pa ata njerës me pisat barë e me tjerësë. Dhe sërë kaloj 23 pa me të bimo o darësma si shëtë dy plisa. Kjo është qëtësu se për dhele. Nuk isha as tjerqit, nuk isha as ato fërmenet, nuk isha në përfshatër nuk isha në kërkullat. Pra ne kemi përgjësi kolektive që t'i mëjmë gjallë këto vlerët se në kanë shërbjurit dhe të shërbjurit. Para luftës ka një 6-10 që ato që pëthëm, isha një pamë në Budakovën e Therasu Arekës. Shkova një pamë dhe kërinë në pamë mëra në syve i pa 11 leqë me plisat barë, me tirqi, me ato herkat, edhe ato teshen, me ato shalat, me shokat, që i kanë vesh, baba pjushtonë. Edhe pesha ato atë në kuesh u pun, ato jana, ato qëllim, ato sëgate, që i kështonë, nana tonë. Edhe pjithëma ty në bura, thash bura e marë me najtë 5 minuta, po jo më nalt me najtë një orë, du me najtë një orë, po du me këna shpirtin dhe synin, ty ba këta tirqi, ta plisa, këtë e bak, këtë najnë, e këtë ardhinë që se pasi hu. Po që ka ndodhi, para pak qëtë, një muja dy, ishëm të një shokë, joni ka të këni vazë Ali Bozhanës, shkova në Budakov, të shpesu se të shokë plisa, e herë ka atirë që nuk pova. Të më thonë, po vinë të i vdek e traditat e vlerat una, e më anë e të zotit të majhë gjallë, se këtu ka të rëgu kanë paracit i të tjetë tonë, edhe jemi krenarë që kemi pas edhe papë edhe papë gjysh, edhe kena përnu vetë, edhe kanë qenë artisanat, edhe kullat, nuk ka kullat është Moska. Profesori mirë edhe një analizë e elaboroj lera tradita tonë kërtarët në folklorit e veshjeve të dope zekonët, edhe këtu që kemi nevoj. Unë jemi në zanë atërse se këtë këtë të flamë për mu, o falendrej edhe në vëzatorën, falimderit që në ka fëtu, falimderit për organizimin zoti i udhash marë në mirë, i shalla të thonë të komi në të manifestimit të vëzime, ku ka vlera kërtarët shqiptarët. Falimderit për respekt. Falimderit, e mërë gjevat, mëse nuk i kam i parë me shnica, të me t'i dhoj, me t'i kënjash këta njerë, që kam me bënd, t'i kësha pas me veti. Mëla gjevat ju bje me shnica, u fyllit, të vodhës, o jasaj familje, dhe ma meren me fërdhër që jenë këtë njohëtën, unë e këmë rria mrushën e tonë tjetë me, po këmë dëgju dhe ta ma herët atje. Dhem, e sali, aja dhojmë i kome, hajde për hajkot. Oh.
për rapsat e dola pusht, për spektu të fjallë, për t'i një me që nuk e që gatë, dhe që të rëngën kusht janë e tek janë e dhe që të rëmen. Me bomi të regu e sa janë, na i tjep të 201 këngëtar, rapsat e këngëtar, pra ndje me lezu kanat nuk të mund të me lezu, pra që i fkohë si jenë, por kemi për tyre edhe 11 këmbrët e gjenisë përbërore që kanë këndu, të tëtë në qmije pagarusha që është zëri saj edhe në Amerika tje, po njështu kemi edhe kantarë Zyllje Kasni që shumë e shumë tjetë, së pra syrë që kemi ka nërlohë si këtu, pa dhe nërlohë si si gjithë. Unë pra e kom tituruar pas resta për folklorin në Lakush, popër. Para se të filloj, duhet t'i përshëndes të gjithë. Të gjithë t'i zbardhe. Por, kur vishin mësafir, nona e më thënë të i lumëshin këmbët që këni arë. Një oratë. E ta shumë për e thëmë, pra, sa më da që kanë arë nga pozita geografike, i përshëndes në do pak edhe pak ma shumë. Për kuplur, ku thakë tu, poli kjo, shumë bukur e shumë mirë, ishte edhe shumë gjera, por unë duhet të përmenin vetëm profesorin e ndëruar që nuk e kemi tu, por ai gjithmonë është me ne, profesor doktor Zumer Neziri. Ai e ka shkruar për Kreshniket dhe e ka disa vllime, dhe ka rritë 6 vllime. Ai ka dalë dhe ka kërkuar në për 8 treva të Kosovës, tha, por tha, mendova që në Lapush nuk di sa të të muj, po në realitet treva Lapushës i dul me vazhë më shumë se vend, gjithë vend të tjera. Drenica i ka 2 vllime dhe Lapusha i ka 2, por vazhë ka më shumë e ndërume Lapusha. Nëse interesion të këtë i ka dykun 634.000 vargje jënë krejtë, ndërsa Kina i ka 470.000 vargje. Më rëmëme një Kine madhe, por si 1 miliard e gjysë, kurse Shqiptarët, dykun 7 milion në Balkan, po krasohen në ta. Une, nuk të shkoj shumë gjatë, ta shti përmanit e gjithë, është e pa mundshme, pra shuje kohë, por i kumë registru këto në për qithë shatrat, pra 201. Po më shuje pak më shkurë këtu. Këtu duha të evokoj disa kotime, dërsa me sikuj pak, dërsa dukem i rije dhe me ndërni që jo, po unë në kumënajt si do mësë më rapsot dhe salje dhe për rejtë krasni që nga viti 1970, po njështë e kumëri Gjeveri Shlaumin e Tina, e kumëri të kënduë kur salje Bajrami ka feju djemë, mas ga bosha i smetin edhe Shefsiri. Edhe im shën të gjeliri qifteli Sharkijës, Sali i tha pima, se nuk mund të me këndu, Sali i pa instrument, pa i vit të rënë. Ta bjerë, tha se ta ma prishë Sharkijin, ta. Ta unë aty kopja njësër me keshë. Dhe në dhe Gjeveri Shlaumin të thu ma prishë Sharkijin, por. Ata ishin njerës, ha, që e dini se qka është kumori. Por njështu kam një kujtim, nga Malisheve që këmë parë një plakë të mire, këndon të këndë kërëshnike. Këngët kërëshnike, atëherë gjata, si sot, si gjithë, dhe e qënë bukën. I thanë, atë se ka orë buka, dhe le këngën, se ka orë buka, du të më hongër bukë. Dhe gjallë ma tha mirë, tha, e kom mujën, tha, jesirë, pa e nxjerë mujën prej burgët, tha, unë nuk e lo kongën, tha, duhet të nxjerë i mujën prej burgët. Pra, aqë ishin entuziakë, aqë e donin këngën. Kurse, për dërnuosin,
shkëm që ka thëmë. Duhet e thëmë vetëm një kujtim të ndërruhet pastirë shëholi që ti me mojtë 97. E thëmë kështu, kur shkova në Rusi, të gjithë i prezentu unë folklorin, tërka thë dhe unë. Kur ja qoha muziket, folklorin e Sale Feris Krasnijqin, ata thë fillu unë thë, në mes vetit të shqyqohen. Kur më baraj kanga, thëmë thë, një etnomuzikolog me fomë këtërore. Ta e, thë që ta ku kanë kryu akademijen, thë. Ta po të thëmë në Austri, ku të që të rëshmi që të akademijen, thë thë njëshin. Ta thëmë po, akademijen këta e kanë kryu në drënës. Pra këta kanë pasë regullet e veta dhe pra të arzyë e zeri tyne ka jehu deri në Angli. Pra, këmbët e tyne deri në Angli dhe kanë zonë vendin e polë në 66. Duhet të thëmë, i kom përqë, du, që në të arshmen time, kër ju mërtu, e kom pasë kantar Ali Ramadanin, Alin Pityqin dhe i Slavqevën këtu që jemi. Pra ndaj, jo mi lytëru me përmenë, kur që kom shku ushtarë Sali dhe Feris Kastiqin. Por duhet të thëmë në këmbët e tyne, po e shpallose zemën e lahutës, zemën e qiftelisë, aty dhe të gjenjsh, shkrimet më të bukra të historisë tonë, shkrimet më të mira të historisë tonë, dhe të gjenjsh Miftah Hasanit, që në majtë u qëtimin e tjetë. Miftah Hasanit të bënd të orejtin, da i shkallë, dhe kur i tjetë shokët, se pa mërgjitë të tash vjeta ke morë për i shpije, jo për kështë ka thonë, bukën e shkallë nuk du me ngranë, du të bënd të urejten dhe i sërbë që i kishtë. Për qashtu në këmën e ti, rapsët e tra, të duan atë të shurijit. Ti piket e një malësori, shqiptarë për thëtë, Baba Hasan, mi shqit dhitë me kumurë, në avesh mi shumë. Dhe që për kërsh trapit mëndu ka marrë. Ku merë patriot, ku me gjeti patriotizëm më të mirë të tine. Po një ashtu e dënde edhe familje. Kur gazda i dhe, Miftah, qikën teme ju më të dhonë. Ju i dhe, jo marrë shëpë, nuk mojë dhe që shimë votër e kam. Dhe që nusën teme edhe qikën për nërës dhe ti ku më lomë. Dhe eshën të magjarë, kur qysh nuk mëjë milonë. Së mëjë milonë eshën të magjarë. Pra, e dënte, eshën i binte duke. Por një ashtu, ruhet edhe në shumë gjëra kulturës që jebë mesaje se alire të reqasnishe dhe gjithë për në kartonë që kanë ruhet duke. Që dhe ishte mesaje e dyne. Muaj Kosovë, muaj e shkretë, shumë armiki ty përshkejnë. Por ti, kur nuk i kërzu, kur nuk i kërru gjumën shqipe, që i këmojnë, por e këmojnë, edhe prisin, e komtar, e këtë vetit njëm shqiptar. A grën isa gjedia, mirë se kallë nga Tirana, për një fjallë për shëndetë, se të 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 një një. Të nërruar të spasë, në emërën të imeshë kësha zëmarë fëtarë për ty që Tiranë për Izrael ju përstesë. Njësët, polisët nga Tirana, njësët pa me sakrifisë madhe, po me knesin matë madhe, me dy shokë. Bashkulltarë, kizbarë, shkecim hedarmataj për ty qëtë dhe nëzveshima i për Izraelës. Vetëm e vetëm që t'jemë zbashku, këtë ditë të gëzhume, qënume, e qënume për arsujë sepse normalisht të ditë dhe t'jesin një stëgjën e vetë. Të ditë kanë kontribuë dhe po kontribuën që t'jisi parë dhe aktualizohet, nga që këtë janë
në zbebje dhe në ramje të kontakt të realizohet. Po një kësisht është këtë rëbut edhe kërë pjesëmarrëve, organizatorëve Kosovë, Gjithanaj, Mespet, Krasnici, Ladin, që normalisht edhe në stadionet të Shqipërisë dhe të botë Shqipërisi po masivizohet, nga që ka qenë duke arruar. Nga këtë akim, unë e përshet një mesaj që nga sot e mrapa mosisht të shtojmë në binomin, e të kalenë në trenomin, dëmonë, nga kapushbuar, dëmonë, që kemë në kisin, a thonë gjithë bonë që ku që zi, po të thuët bardhë, ku që dhe zi. Dhe nga sot e mrapa, dëmonë, këtë përshet të përshetit bardhë, ku që zi, sepse të element janë i denindarë për ne. Për mëja bashkoshën dhe gjithë bonë, në këtë troje e në gjitha troje të qiptare. Falim njerë. Falim njerë. Ola Zmej Dori, në të njim të pënuni kongë me e kroho, hajde me sharkim dhe gjojnë a pak. Janusz Mazurek. Janusz Mazurek. Janusz Mazurek. Janusz. Humor, ha? E poti Janusi kur u merë këtë natë, që shë mujta. Po kur u merë dhe groni, ku e bona e venin njën. Kur u merë dhe groni, ku e bona e No!
Vëzhë dhe mërë të kjo.